Po publik i dashur, e kemi zhvillu një ndeshje të rrezikshme, ndeshja ka ndodhur në Tiranë, ekipi im dhe ekipi i Elvisit. Në të drejtën i mujtëm, se s'kesh kuptim, mos mi mujtë, me qenë se ishim atje, bom gjithat rrugë, pëse mos mi mujtë? Jo, kemi metë barabar, një me një, i ka ndohiri këta ekipi i Elvisit, po i kemi... Ato hili kemi po të ekroni, kur kemi shku të aji referi i pest, apo si është. Po, po. Kemi po një faull që nuk është ndalu, po... Gjera që ndodhin. Gjera që ndodhin, kur kam baru më ndaj e punë. Unë i kësha lutë këtë publikun, që të shikojnë të momente, me po gjusin finalin, se në finalin e kemi këtu, e do të vazhdoj prapë, se finalin e kam e zgjatë, ta shikojnë ndeshën e futbolet që kemi lujtë në Tiranë, ekipi im, kunder ekipit të Elvisit, mandej, gjykojë një vetë. Marketing, futboli. Publik i dashur, si që kemi premtu, që do të bëjmë një ndeshje të rrezikshme ekipi im dhe ekipi i Elvisit. Jemi në fushën e gjelbërt. Sonë të këtu është gjysën finalja, ndërsa finalja është në studio. S'kem, që ka mi thonë, a kemi me i mujtë, Firdaus? Fort! Fitore? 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 I lutëm, merë një pak Elvisin se duhet të diçka për ekipin e ti? Të nderuar teleshikues, ne flasim me vepre me Fitore, fjallet i kemi të pak të falimderit. Teleshikusë ndëruar, ndëgjojni Elvisin që ka thotë në ligjata këtu, lejani futbolit. A jemi gati? Gati! Fitore! Fitore! Wow! Jemi këto nga loja, ekipi Hoxhës banë pak me hile. Një jemi, edhe tash jemi nga fundi, pun dhe lëvisi me ekipin e ti banë ka pak hile paskali. Jemi rikthy
Pas ati derbi që po diron të luajtur nga ekipi Elvizi dhe ekipi im, barabar kemi mbet me ca hile, po s'ka lidhje. Shqiptari jemi, falim ka pak, edhe bëjmë hile ka pak.